Investimi i bërë në Kodërvil nga bashkia e Durrësit duket se nuk ka dhënë frytet që priteshin, ndonse jo në nivelet e disa viteve më parë, por dherat vazhdojnë ende të rrëshqasin duke krijuar vetëm baltë. Curilat e Kodërvila janë zona që bie ose nuk bie shi vazhdojnë të rrëshqasin, por shirat e rrëmbyeshëm të ditës së diel kanë bërë që një pjesë dheu të rrëshqas deri në rrugën kryesore, duke e kthyer këtë të fundit në një aks të vështirë për t'u kaluar. Tashmë një problem madhor, ja dhe ndërtimet pa kriter që bëhen përgjatë shëtitore Staulantia deri në Curila. Dherat dhe inertet e këtyre ndërtimeve janë bërë një me detin, duke e kthyer këtë të fundit në një moçal. Bregdeti i Durrësit, dikur një bukuri e veçantë natyrore, sot vetëm emri ka të tillë, pasi gjithçka në të ka humbur. Nga stuhia e këtyre ditëve, dherat e gjendur gjatë kësaj vije bregdetare, të përzierë me ujin e detit, janë kthyer në gjol, duke dalë në shëtitoren ku shëtisin qytetarët e Durrësit. Është për të tardhur keq që një perlë si Durrësi është kthyer në një moçalishte plot gjol dhe baltë, të krijuara këto të fundit nga ndërtimet pa kriter që bëhen kudo dhe nga mungesa e rrjetit kullues.